Ti. Edhe Kumanovas, ku jen? Ku ju kena more? Ku kena more, pas ke pyti, edhe të ka thonë Ramazan. Lot më kanë shkru, të më nuk di shka i gjetë, do me thonë. Po njerëz që s'ka... Ramazan e ndalu me me dalë. Ky, ky person, hem me Ramazan, hem të shanë. Do me thonë, ky koka taman musliman i vërtet. Ky person mas pari s'ka guxim as me të sha me emrin e vet. Po, me emër të rrejshëm. Ty mirë që po të lojnë mrena e me të pagu qyp more anej, do më thonë Elina, po bajatis je sytë më dhamin kur po më del ti, dhe ku po e keqe, edhe e keqe edhe bajatshme, o Zot më... Edhe ma e forta më së më shtin gjynah, thash Zoti të falë, që mi thonë, edhe ma interesant që më vjen shumë çudi, ka plot komente t'i lojnë, do më thonë qëtë edhe veç kur të pash 2-300 lajka ja bojnë, do më thonë, 2-300 tjerë që kanë pritu. Ti u desht në vetë, do më thonë, qas shumë i pa ka prej këta, me thonë, ku ekstrem, unë veç ku ju kam, se për një me desha me po qatë pjesën ku janë, ku ka shqiptar, do me thonë edhe, edhe mu nalë, mi fol, apo dhe nëse naj sen me këqyrë për storje, edhe veç normal, ke ju naj sen, po vetë ideja që ju kena shku në Ramazan, edhe, thasha punoni mër juve, kush ju mon juve në komente, edhe një nisa me, me repliku me ta, po, thjesht ideja është, Nuk di çka i preke. Ki po me punu ti në Ramazan. Njëjtin videon që kem në debatin e ma hershëm që edhe nuk e kanë, unë veç kallzova një rast në Shqipni që thjesht çdo veç ka potencu që është rast personal i jemi. Personal i jemi, çdo veç që ka ndodhë. E kena qenë me bli një gumë tujit kështu, thash na vjedhin, gjithë na ka ndodhë që ky sen, Unë u bona përçarsja e Kosovës dhe Shqipërisë. Po. Do më thonë, me thonë një, s'di, 2-300 Erdho, në mes, Kosova, Shqipëria, të u përça. U shota një herë, moj lapa lapa, kështë bu foli, moj zhulqe, shkon dreqi. Shkon në Greqi. Që dhe dy vite shkoj kur s'më ka ndodhë, mjerë kjo, pika pika. Ekstrem, do më thonë, krejt komentet, një 2-300 komente, veç hina me i lexu, pse ka shumë, për çka që pas na folë, do me thonë, edhe thjesht është menim personal. Është interesante, po, është interesante, unë i kom kqyrë një ditë, kom hi kogja shumë komente, mi kqyrë të njerëzve, se i pash edhe do, do tiktokera dhe do njerëz në YouTube që folin për komente që i bojnë ndaj femnave. Është interesante që kur i kqyrë komentet që i bohen ndaj burrave, mashkëve që folin në debate, e kqyrsha bile edhe në ditën e zgjedhjeve, se ecsha prej debatit në debat, komentet në YouTube të femnat gjithmonë ishin personale, ishin në dukje, ishin në mënyrë të folunit, edhe derisa komentet ndaj burrave ishin në ato që e folshin. Do më thonë, të femnat gjithmonë komentet janë konë në dukje, naj problem të folun, ose komente shumë fyse, te mashkujt gjithë është konë për rreth temës, do më thonë, këtu s'ka të bëjë me... Po që që krejt, do më thonë, po. ftyre qelbër, rrejt e majmon, shumica ma komentoj nofullën, do më thonë, është e po. pamundur, mos po, më ka një 50 komente për nofull. Krejt okej, nëse komenton, nëse replikon për diçka profesionale dhe që ato që e kom thonë, mujna me qenë profesionale se jena në media, mhm. edhe muj me repliku, edhe nëse është menimi vet, ama tani po kalojnë personale, po, po kalojnë shumë personale edhe në gjykim apo në komentim të dukjes që atij personi që në fakt pi bjen që nuk i ka dik çka kom fol, po, po i dik qysh po dokna ose qysh unë jam. Do më thonë janë krejt shumë ta qëto komente që dhe japin. Edhe nëse e shesh shumica, janë krejt me profile fake, mos thëm 90%. Me profile të rrejshme. Po, të rrejshme, po. Mhm. Kështu ta man. Tash e keni me përdor anglisht. Ajde në anglisht se. Ka avancu prej kursit. Kursin me juve, s'po muj tash të po po më përzien fjalët. Në çdo i dyti. Kam bo shumë spanjoll. Qysh ndikojnë këto komente, qysh kanë ndiku në fillim edhe qysh i ke arrit mi te i kalu? Ë Që çfarë komenti? E pse po çudit? Po çudit. Bile tash është bë dhe po ja sheh nofullën si të qenë. Qenit, ta. Ka shumë, këtu janë ma të pakta që i kom gjithë, se janë ka dhe shumë atrana. Po s'bën, s'bën muqit ato. Është edhe opsioni që janë, po flirto, po filtrohen, falë, po. flirtohen komentet. Po filtrohen, po një qesë edhe që ato se janë shumë atrana, që to, në fillim pak, më kanë pengu jo shumë, po nështë prej se maj men vetën tem diqysh kom, kom nisë me mësu vetën që mos tanin për kurgja, bano pa komplekse edhe kom punu shumë me vetën. Më kanë dish kogja vjet me punu me vetën edhe mos më mani, nashta na njerëz që jena ma, Ma me pa komplekse, jena ma të prirër për mu komentu, nuk e di, edhe vetë në emision jena na trija, shpesh Miranda më thë nuk e di pse e ki natyrën, që ashtu që ty të komentojnë ma shumë, edhe hiç se kam problem, amo bash, bash hiç, bili ka njerë hi shpesh Je ma e përdalt, po getë. Sa të komentojnë ma shumë. Na me rezerva. Së po të këshirsha, qa mi u bo, bre, që së këshirsha. E, për Mirandën Ndriosën se di.